Ministra bullgare e punëve të jashtme Ekaterina Zahariyeva informoi se ambasadori i tyre në vend Angel Angelov ka dërguar notë verbale në Ministrinë e Jashtme të Maqedonisë së Veriut pas informatave se është djegur flamuri bullgar në karnavalin e Vevçanit. Me rastin e informatave për flamurin e djegur bullgar në fshatin Vevçani në Republikën e Maqedonisë së Veriut, i porosita ambasadorit bullgar në Shkup të shpreh para qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut mos pajtimin ton të fuqishëm me këtë akt vandal. Ambasadori Angelov tashmë dërgoi notë verbale në Ministrinë e Punëve të Jashtme të RMV-s. Po ashtu edhe Ministria jone e Punëve të Jashtme dënoi djegjen e flamurit bullgar në karnavalin e Vevçanit, duke e vlerësuar si të dëmshëm për reputacionin e shtetit. Tradita shekullore nuk guxon të rrezikohet përmes aktiviteteve me të cilat nënçmohen ose ofendohen popujt, shtetet, veçanërisht fqinjët tan. E dënojmë djegjen e flamurit të Republikës së Bullgarisë në karnevalin në Vevçan, akt i cili jo vetëm që e dëmton reputacionin e karnevalit, por edhe i shkakton dëm reputacionit të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Djegjen e flamurit bullgare ka dënuar edhe presidenti i shtetit Stevo Pendarovski. Sipas tij, mes shqinjve duhet të ndërtohet besimi dhe jo ndasia. Djegja e flamurit të Republikës së Bullgarisë gjatë karnevalit në Vevçan është e papranueshme dhe është për të dënuar. Mes fqinjeve nevojitet të ndërtohet besimi, mirë kuptimi dhe respekti. Karnavali i Vevçanit është i njohur për skandalet dhe elementet ofenduese. Gati çdo vit në këtë karnaval janë sharë dhe ofenduar shqiptarët dhe muslimanët.